Në ambientet e bibliotekës publike, Sadekta Farshiku, profesori shumë vjeçar Feriza Jas, i lëndës Siguri dhe Mbrojtje, Gane Neziri, ka promovuar librin e tij me titull Siguria Civile dhe Mbrojtja. Ai tregon se e ka parë të rëndësishme që brezat e rinje të njihen me shumë aspekte të sigurisë, me çnjohurit nga kjo fushë mungojnë viteve të fundit. Ndërsa janë mjaft të rëndësishme nëse popullata përballet me situata emergjente. Ky libër është Siguria Civile dhe Mbrojtja. Ka një përmbajtje mjaft e rëndësishme që 20 vite pas luftës në Republikën e Kosovës kjo lëndë fare nuk është mbajtur. Kjo lëndë përpara është mbajtur. Edhe po e them një konkludim kështu të shkurt. Nga do që të shkojmë, edhe ku do që të shkojmë, na vynë siguria me vete. Por me ditë më siguru do të me lezu këtë liber. Ka një përmbajtje mjaft interesante. Vetëm ku ta lexoni mundi me kuptu se çfarë përmbajtje të rëndësishme ka. Nga fatkeqësitë natyrore, elementare, zjarret, tërmetet, armën kimike, armën nukleare, armën biologjike, armët e lehta të kamsorijes, minat e befasijes, minat kundër tankiste, minat kundër kamsorike, minat e improvizuara dhe shumë në përmbajtje tjetër ka. Unë besoj që po sa të votohet kë, me bollik do të ketë bibliotekën këtu, edhe pranuan nivel republikan, banku di ka ardhen, do t'i dërgojt edhe bibliotekën e Kosovës në Prishtinë. A i duke kujtuar kuën se e ka ligjëruar lëndën, siguri e mbrojtje, thot se është mjaft e nevojshme që këto njohuri të merren prap në përshkolla dhe do t'i propozoj një gjë të tillë Ministrisë Arsimit, Shkencës e Teknologjisë, meq edhe në këtë praktikë ka ende vendet të pasigurta në Kosovë si që janë hapsirat e minuara. Edhe do të propozojnë ministri që ky libër të hynë në plan programat mësimore se është mjaft e rëndësishëm. Na për momentin na vynë neve në Kosovë kjo, na vynë, kalujmë hala në terenet kontaminume me mina, shumë e shumë tjera që po ka shumë fatkeqësi të ndryshme, pra ndem besoj ky libër kishë mja vytë një uri shumë të nevojshme. Une besoj edhe mendoj që ka me pas shumë interesim, edhe në rëthash. Ku do që të shkujmë, nga do që të shkujmë, na nevojitët siguria. Ndërkaq, edhe redaktori i librit, profesor Imer Tifeku, pajtohet me konstatimin se artuesit e plan programeve pa të drejtë kanë eliminuar dhënien e njohurive për fushën e sigurisë dhe të mbrojtjes në përshkolla. Tregon se nga leximi i këtij libri mund të mësohen shumë shkathësi për mbrojtje më të mirë. Muj me thonë se është paradoksale, shekullinisteni, ku në çdo vend botës, në çfarëdo sistemi politik, në çfarëdo faze të tranzicionit, pra leadershipi shtetënor interesohet për sigurinë publike të qytetarëve të vetë, kurse të ne, në zënësit, ajo kategoria, domethënë faktikisht ju ka mohue drejta e informacioneve elementare nga fusha e sigurisë dhe mbrojtjes civile. Prandaj, në këtë libër, mendoj se janë përfshi një shumë eksakte, pragmatike, sidomos fusha e sigurisë dhe masat që duhet ndërmerë në rastin e fatkeqësive natyrore, dhe ajo që më kalon për shtypje më shumë ti, edhe pse jam ekspert i fushës, më kalon për shtypje më shumë ti është sistemi informimi që ka të bëjë me sistemin e alarmimit në rast rreziku, që është shumë e rëndësishme, jo vetëm për një kategori sociale, po edhe për gjithë popullsinë, dhe rreziku nga fushat e minuara, nga mjetet e paeksploduara, nga kur dihet se Kosova ende, kur dihet se në Kosovë kemi ende fushat e minuara të kontaminuara me mjetet të ndryshme shpërthyse, kurse popullësia është fare pak e informuar në mënyrë profesionale se si duhet të mbrohemi nga rreziku potencial. Autori i librit Siguria Civile dhe Mbrojtja gjatë takimit me lexues e dashamirë të librit potencoi se që nga pas lufta ky është libri i parë që botohet me këtë tematikë të rëndësishme në gjithë Kosovën dhe njëkohësisht është edhe libri i parë i tij.